Dhe shqetësuese është boll, besa se nuk ka kur ka me lëviz populli. Është problem i madh, të janë dy katune që nuk kanë lidhje asnjëra apo me tjetrën, se s'kan ka me komunikua. Pak në dy herë në vit, po, herë bllokohet. Po ju e zgjidh këtë problem. Besa është shqetësuese boll. Ne na takon shpesh, gjithmonë na çon. Ka 2 e 3 herë në vjet a prish ke rrugë. Na premtojnë, po godisin, vinë me dësaj fadroma shkot, e blillin dëshavor kot. Vërse marrin një fund bële dhe kush adresë e din, po e gjë s'bajnë. Zgjidhja është besa më e mirë me mujt me baj urë, ura ushtarake, që ajo montohet, e fund i karë disa herë, e me bon se kanë bon. Situata për faqe të zezë. Prishet rruga, se shtron kush plak kamicë e bllokume. Me çu fëmijë në shkollë, tash 2-3 ditë si kem çu hiç se s'kam i kalua. Mira me boj ure, me kalua mas me pas probleme. Ambulanca s'jam dhe s'ka ka vjen, po 20 vite ka që ka marrë nej, po ose ka marrë veti shto e moj men. Për çdo vjet rruga çartet, vinë, shtrojnë 2-3 makina zhurin aty me i fadrom, fundit kanë ardhur sa e sa herë, jo po bojmë urën, jo s'kan bën.